shtyllat e maleve. Shkencëtarët kanë zbuluar se çdo mal në tokë ka një rrënjë që është thellë në tokë disa kilometra. Ky fakt shkencor nuk njihej nga askush kur zbriste Kurani i shenjtë, por ai e ka përmendur në surën 78, ajeti 7, dhe malet si shtylla. Kush ja tha këtë të dërguarit të Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të?